zakon e shtjeni më suar që në puqin e këndshëm për lezet të keni në qka ka tren showbiz. Për këtë herë, si rubrik të fundit do e kemi dikë tjetër, por para se me kalua, ty po du mi u të regu se qka është zi në showbiz. Në vazhdim rubrika qka ka tren. Këtë rubrike nisi me një projekt që përshkoj emrat më in të momentit. E kemi fjallin për verzionin remake të Kujti Pas Kenja. Nga Ljabi, Lumi Bi, Ledri, DJ PM e Dax. Këta dy të fundit janë producent bashkë me GN Music, të cilët kanë realizuar dhe beatin, teksti u shrua nga Ledri Vula, Lumi Bi dhe Avni Qahiri. Videoklipi veror u realizua nga Valona Zire. S'flas. Edhe një tjetër duet i suksesshëm që në ditët e para pa dyshim është filma nga Ardi e Mirdone, ku bashkuan forcat me Blerando. Ky projekt me videoklip u realizua nga Lucas Holler, producent është Qeli Klipa. Tekstin e kësaj prurje shkroi Ardi dhe Blerando, e në melodi u bashkua dhe Mirdone. Na ka munguar me këngë klipe interesante, bëhet fjalë për Gjesti, i cili pauzoi gati një vit për të rikthyer fuqishëm me Pepa. Producent është Albos, teksti dhe melodia janë punuar nga vetë artisti kosovar. Pepa erdhi me videoklip nga XL Films. Diona Fona publikoi Ska më lot me tekst Ada Staka, që u kujdes edhe për melodin. Muzika u realizua nga Skizo, kurse Ana Vizuele ju besua Imagine Films. Miqtë mi, kudo që jeni, ju adhurues të këngësime, koleg të dashur, bashkëpunëtor të mi. Kalojmë tani tek një paralajmërim me rëndësi që ka të bëjë me 50 vjetorin e karrierës së shkurtë Fejza. Gazetar, televizione edhe me gjerë. Kemi udhëtuar bashkë për 50 vjetë. Ajo do të mbajë një koncert komplet live për ndër të këtij përvjetorin së bashku në koncertin tim festiv. Zonë sill pak nga prava skena të përgatitjeve. Vëmendje, diva muzikës popullore ju prat në një event madhështor tek Pallati i Rinis me 8 qershor në ora 8. Bashku, në koncertin tim festiv me 8 qershor në orën 20 në Pallatin e Rinis në Prishtinë, i cili mbahet në patronatin e Ministrisë së Kulturës së Republikës Kosovës.